Dhe tani të nderuar shikues, presim të nisë edhe çereku i fundit. Hyn Peja me kapital jashtëzakonisht të madh me plus 17 pikë, 64 me 47. Do të mund ta mbaj këtë ritë. Do të shohim se çfarë do të na sjellë ky 10 minutë i fundit i kësaj ndeshje. Jones, Veseli, Mazreku, Waller dhe Berisha është peshja Sigal Prishtinës. Te Waller shënën 2 pik, kurse tek Peja Shaptahu, Edwards, Simovic, Valdet, Eron, Grapci. 4 personale i ka Gerti Shima dhe këtu u hendikepua dhe ma shumë Peja. Shaptahu tani për treshe! Shaptahu tani shënon treshe! Shih rezultat! 60-7-29. Në fazën e sulmit, Mazreku, personalja e 5, duhet të braktisjohen, duhet braktisjohen. Del për shkak të 5 personaleve Bjerim Mazreku. 67-29, ky rezultat fort i konvenon skuadrës e 5 për ta përmbysur, për ta hequr nga pozita e parë Sigal Prishtinën. For ka dhe shumë lojë. Farët në mitur tek Sigal Prishtina. Jo shumë të vetëdijshëm se çfarë po ju ngjet sot në Pej, ku kanë pritur se Pej do të tejkalojnë shumë lehtë, duke pasur në konsiderat se ka shumë mungesa, si që është mos paracitë e Adrian Hajrizit për shkak të lendimit, pastaj ikja e Fredrik Haus, Karl Jones dhe Ersit Ljucës. Por, ta basketbolist që luajtën sot me përkushtimin më të madh dhe do të shohim se si do të mund të promovohet. Prap treshe Shaptahu. Prap treshe Shaptahu. Fiasko e vërtet e Sigal Prishtinës. Hë për hë në palestrën e sportit dhe Karakaçi në te. Çpo i ndodhë kjo Prishtinës është e vërtet e pa kuptushme dhe nanën tjetër në bindë pese me gjithate. Ka kuadrë, ka potencial të reket edhe me një Sigal Prishtinë favorite. Shaptahu, Edwards, e umë topin, Ron Grapci, Tej Waller, dhe tani Ron Grapci të tjetaj që ndeshkohet në personale. Kështu është duke u luetur me angazhim të skajshëm, deri në atomin e fundit të energjisë, shikojeni, të jashtë zakonshëm edhe në njërë dhe në palen tjetër. Natyrisht një palë duhet nga boj për të pasur favorët krahu tjetër, por gjithsesi angazhim i jashtë zakonshëm i njërit dhe ekipi tjetër për të bërë këtë ndeshje të mase interesante në palestrën e sporteve Karagaçi këtu në Pej. Jones po luan me 4 gabime personale. Tani rikthehet edhe Shima. Jones nuk ka çka të humbë më Prishtina. Jones dhe shënimi i tij është pika e tretë. Jones, Shaptahu, organizatori i shkëlqyeshëm i lojës tek pejanët. Gjithë një Shaptahu. Prap treshe Shaptahu. Ky është virtuoz i vërtet i basketbollit Kosovës, Samir Shaptahu. 73-51. Humbe tretët fare Prishtina në këtë atmosferë në Pej. Jones, Rugova, Fisnik Rugova, shënon pikën e 4 të ti. Shaptahu gjithnjë. Ndizet atër kur gjithshka krijohet si një aureol rreth ti për të quar gisht e shikim të ky. Sa do të jetaj i cili do të kontribuoj në fitoren e Pejës për balë si Sigal Prishtinës në takimin e sonden apo jo. Janë edhe 6 minuta 56 sekonda.
73 me 53, 20 pikë për para Peja, por nuk ndalon Prishtina. Pej Vodër. No, no, no. Sot nuk ka treshe për Sigar Prishtina. Sikur janë ngushtuar rrath e koshave për krye qytetas të takimin e sonte. Nuk mundem fare edhe pse nisim ti mbajmë statistikat për huqet e treshave, shumë kanë huqur Prishtinasit. Rikthehemi në studion e Prishtinës dhe pastaj jemi në palestrën e sporteve Karagaçi këtu në Pejë. Dhe rikthehemi me panin në palestrën e sporteve Karagaçi në Pejë. 73 me 53 dhe 6 minuta e gjysh më loj, kapitali rëndësishëm i madh dhe tani pason gabimi Tej Waller. Jashtë për shkak të 5 personaleve dhe një basketbolliste si kanë Prishtina. Sa në vrikosa, sa shqetsimi. Dhe sa brenga që i dhurohet tani kryetrenerit të si kanë Prishtinës Marin Dokuzovski. Nga kush nga basketbolistët atu më të mlasin që në Mazreku Tej Waller. Dy basketbolistë pra përshkak të 5 personaleve dalin të Sigar Prishtina, Tej Waller dhe Blerim Mazreku. Vazhdon peja me angazhim të pashoq Edwards. O, du fuba, duhet gjuan Edmond Azem. Tani Shaptahu, personalja e tretë e ti, duhet këtë vëmendje sepse janë edhe 5 minuta loj, fakt gati edhe 6, dhe po që se ndëshkot me personalin e 4 të tërë para loj, do të mund të përfundoj edhe Shaptahu, por do të mund të përfundoj edhe Shima, i cili vazhdo në të luaj me 4 personale, por jo fort me dobinë këto qaste. Topi për pejen, një peje cilja rikëthen atmosferën, rikëthen besimin e madhë të këpejanët, se edhe kjo skuadër ka mundësi që në garat e playoffit të dali kampione. Edwards. Edwards. Oho, Edwards. Tani Shima, dhe treshe Shima. Treshe aty të Shimes. Në arën tjetër shënën Edmond Azemi, pik të parat e ti. Isha duke lugaritur pik të Shimes. 26 pik ka shënuar Gerti Shima, 76 me 55, 5 minuta loj. Kapital i madhë. Premtus për pejen, për jo pa i arritëshëm, sidomos për Prishtinën e cila di të organizohet dhe të penalizoj. 20 pik ka shënuar Dardan Berisha. 76 me 57 Odu Fuva. O, shërimi ti, do tjetë edhe në vjerë e gjujtër e tira, janë pik të parat e Amerikanit. Odu Fuva dhe ka plënë nervozizi i skajshëm krye qytetasit, sidomos në këtë moment Alban Veselit, i cilin dhe shkote personalin e fatë. Ngurt plokësht, një tjetër pasqyrë e Sigal Prishtinës, metuse për titullin e kampionit në Ligën Balkanike. Nuk ja delë o Duhuva të shënoj. 78 me 57, 4 minuta e gjysë më loj, kërkojnë Prishtina si tani treshe, eventualisht nëse mund të përmbyset diqka, Dardan Berisha. Edmond Azemi, Rugova. Kisnik Rugova. Jones.
Berisha 5 sekonda, lirohet nga topi, nuk ka treshe, nuk ka treshe. Nuk ka treshe për Dardanin sot në pej. 38 me 57, vetëm një skuadrë shumë naive do të mund të përmbyshte këtë rezultat. Fijon të në fakt kundërshtare të përmbyshte këtë rezultat, por peja nuk ma mërmenje se paracitit aqë naive në këtë qastër vendimtare në takimin e sotë. Jones. Tani Edwards dhe shkohet të personalin me tret, minutat po kaloj, por kërkohet me gjithat e mengull, Bujar Loci që të mbaj primatin, të paktin të arri 19 pik për të përmbysur, disfatin e javës e 17 kur, pati pësuar peja më rezultat 61 me 79. Publicitet rikthehemi për finisht të ndeshës. 3 minuta 19 sekonda, 21 pik për para është peja, asaj duen 20 pik për ta përmbyshur jo 19 që tash për gjithkohon. Por si do qofë, shumë se ardhët asin të finishit. Dardan Berisha, ka dyshe, jo treshe. 78 me 59. Tani pra 20 pik për para nëse dela të ere do të merë vendin e par peja. Por është shumë vështirë sepse janë edhe 3 minuta lojë. Edwards, Shaptohu. Shaptohu. Edwards, duhet gjuajtur për treshe, nuk ka pik, Teo Simovic rëmben topi. A Dardan Berisha. Dardan Berisha asë gjekundin i takimin e sonte. Shumë huqe për treshe. Por edhe në lojë jo, qëfar kemi pritur. Tani blokohet Shaptohu. Me gjithet e topi prapë për peje. Gerti Shima. Në aksionet e gjata, duhet luaj turpeja në këto momente. Dhe topi me gjithet e për shkuadrën e Sigar Prishtinës. Plus 19 është rezultati, vazhdon të përsi të mbaj peja, duhet një zeta të mbrihet, dhe tani Teo Simovic. Teo Simovic dëshkohet me personalin e 4, tani rezultati është plus 19 pra për pejen, kërkohet 20 pik, pyet Bujar Loci ka time out apo jo, ju thasë me sa më bëtë edhe një mundësie ka, Jones, që s'ka në pritjet e përfundimit të ndeshës, nuk ja delqenoj Alban Veseli. Samir Shaptohu, rritën shpresat të mëdha të këpeja se eventualisht do të mund të përmbys, mund të amërë në moment që në fund të rëmbej pozitin e parë skuadra pejane. Një Sigar Prishtinë që thashë, pretenduese për titull kampioni edhe në Ligën Ballkanike, për treshe. Nuk ka treshe, nuk ka pik për pejen, betet 19 pik për para. Skuadra pejane 78 me 59 dhe 1 minut e 38 sekonda loj. Faktike bëhet tani fitoria e pejes, por shohim vetëm me sa e përsi. Befason, befason, kanë shëmpeja. Shannon Jones, tani janë 17 pik për parësi për ekipin pejan. Edwards, sikur është pajtuar skuadra Sigar Prishtinës për humbje, për jo të mbri kuotën e 20 pikve ekipi pejan për ta përmbysur nga vendi i parë. Edwards, dhe kështu luhet në këto qastet fundit në Karagac në pej, Teo Simovic, dhe shënim, apo tani Daud Mehmeti. Ndërhyn Daud Mehmeti, kanë skaduar 24 sekundat, nuk duhet të antendosin situatën.
është Daud Mehmetin, cili merë përsi për gjithshka, konsultuat edhe me delegatin e Lulzim Maloku. Lehmrohen, se kanë skaduar 24 sekundat, por pikët pranohen. 18-61. Prap 19 pikë për para skuadra Pejane. 1:06. Jones, Azemi, Veseli për treshe, sa huqja Prishtinasve dhe do të thëja trimin e për cilë dhe fati si që po e për cilë pejen. Me 7 lojtari dhe leksion Prishtines. Për treshe të një shaptahu, nuk ka treshe sepse u bëhe qartë nga këtu. Jones, pikët pranohen. 17 pikë bie prap plus skuadra Pejane, ky ishte momenti kur pengohet Jones dhe ndeshkohet Mario Edwards me personalin e 4 dhe 30 sekunda loj plus 17. Peja fituset gjithë se si, por kërkohet 20. Jones, Shenemi Jones, 16 bie e përsia për skuadrën Pejane. E gjithë fshajnë për humbjen e madhe që e përjetoj Peja në javën e 17. Shaptahu nuk ka Shenim, nuk ka treshe. 16 sekunda loje qartë që skuadra e Pejes po shënon fitore, por jo ta përmbysë nga pozita e parë skuadrën e Sigal Prishtinës. Me gjithate, loj jashtë zakonisht e mirë e skuadrës Pejane për balë ekipit Sigal Prishtinës. Të dyradat e sukseshëm 14 bie. Edwards, përfundoj desha, 18-66. Dhe mbetet plus 14, jo mjaftushem sa për të rëzuar nga froni skuadrën Sigal Prishtinës. Si të qoftë, Peja sonte me plot merit e mundi Sigal Prishtinën në ndeshje fantastike të treguar nga jo, sepse vetëm 6-7 protagonist luetën për padhë një Prishtinë e cila erdi si favorite në takimin e sonë të mirë, po Peja shumë ma e mirë, ma homogene, ma nduar nduart, me shumë angazhim, me shumë përkushtim, dhe kësisoj i dhuroj publikut Pejan fitoren, duke përmbyllur edicionin e regullë që i kam betur edhe një ndeshe me Kastriotin, me sukses, me fitore ndaj rivalit e masi që është Sigal Prishtina. Të nderuar shikus, me kaq po e përfundojmë transmetimin e drejt për drejt nga Pallati i Sporteve Karagaçi këtu në Pejë. Miropafshim.